vetë smunë jam që e fulin nga medvishti, për kema rrugë gjerat e mija, jam tërgu, ma gjithë vjen, ma e fort bëham, ma e fort bëham, që të rrëdoj të arthmi, nuk u di që se shqiprek të njerëzët, se i bote. Очите на Алиса се насолзени. А ова е Аскери Хискај со потекло од Албанија кој живее во Тетово и незиниот татко. Аниса има 7 години и се уште не може да свати дека боледува од болест која во иднина може да ѝ предизвика многу проблеми. Незиниот татко тврди дека лекарите ѝ ги оштетиле колковите при породување. Тој вели дека нема пари за да ја испрати на лекување во странство, а се плаши дека во иднина неговата ќерка може да има проблеми при одењето. По важта име сот вон nga kyçet e këmbëve i kam dhënë gjizimin nga spitali i Tetovës me dokumenta tamam të rregulla, vu nga kyçet e këmbëve dhe ka një shkëputje. Ka një shkëputje, ajo duket edhe këtu. Ka të dyja këmbë siç janë duk që duken këtu, të dyja janë të shkëputura edhe e mban vetëm mishi si ta them, e mban pjesën e trupit. Këto janë të shkëputur nga pjesa e kockës, si ta them, që mban trupin. Dhe vun vajza nga kyçet e këmbëve sot dhe unë si prind nuk kam takat, për shembull, se kjo më kanë thonë që kërkohet mbi 20.000 euro me rregullu fëmijën. Askeri veri dhe ka ne saka da zamine na drugiot svet bez da gi izrasne njegovite deca. Majka da Valbona ne može da zboruva od solzite. Ta raskažuje za teškata financijska sostojba. Një të ima shumë e mërti, kam vëj shumë e ka. Shpis kam rritë në në ime, s'kam ku të rritë. Edhe kam vëj shumë, më shumë për spitalit kam ne. Ja se në shkazë dhe burë, s'kam më dha. Ova semestvo vë momentov žive e pod kirje vë kukje vë Tetovo. Plakjat po 100 evra za kirja, a ne se primatri na socijalna pomoš. Majката на трите деца не сака ништо друго освен малата ни се да оздрави.